Nxënës së dashur, po ritakuhemi sërish në njësinë tonë të radhës. Sigurisht që sot kemi zgjedhur një temë mjaft interesante në bazë të tekstit të leximit letrar 9, sipas plan programit për klasën e 9. Dhe nisi jam si morësht, porosit e fundit të Skënderbeut. Sigurisht që këto porosi janë të rëndësishme për fëmijët, por edhe për ne moshëdhëturit. Dëgjim dhe shikim të këndshëm. Të dashur nxënës, pra sot do të flasim për temën porosit e fundit të Skënderbeut. Është letra e dytë nga teksti leximi letrar për klasën e 9 nga libri i Marlin Barletit Historia jetës dhe veprave të Skënderbeut. Sigurisht që këto porosi janë etike dhe jetike për secilin shqiptar i cili ja dëshiron të mirën atë dheut të tij, të bukur, të vërtet dhe gjithë popullit të tij. Prandaj porositë e fundit të Skënderbeut janë shumë të rëndësishme në disa plane. Ne do t'i analizojmë disa sësh për të parë, pra për të mësuar, për të lexuar, dëgjuar dhe për të praktikuar ato që ne do thotë i quajmë si të rëndësishme për vetveten, familjen, atdheun dhe kombin tonë. Porosia e parë, sigurisht e Skënderbeut, për të gjithë shqiptarët, është kjo. Virtyti më i lartë dhe besa e vërtet o princër fort bujar, dhe jo bashkëluftëtar të mi të dashur, kujtoj se është së pari të adhurosh, të kesh kujdes dhe të nderosh si duhet Zotin e madh e të vërtet. Nga kjo porosi e Skënderbeut, ne do të thotë mund të kuptojmë shumë elemente esenciale. E para, virtyti që është cilësia më e lartë e njeriut e shqiptarit. Prandaj shqiptari gjithmonë është treguar dhe është shquar për virtytet e larta, për burrëri, dhe për besë të vërtet. Sigurisht që besa e vërtet ka qenë gjithmonë besa shqiptarit. O princër fort bujar dhe o bashkëluftëtar të mi të dashur. Shiko se si Skënderbeu i kategorizon të gjitha shtresat shqiptare. Pra, princërit, bujarët, bashkëluftëtarët. Madje të gjithë shqiptarët, pra që i porosit që spari të adhurojnë dhe të kenë respektin për Zotin e madhe të vërtet. Sigurisht që elementi fetar, pra elementi i besimit në Zotin e madhe dhe të vërtet, është një prej elementeve tipareve të humanizmit, ku Skënderbeu e ka parasysh që është një prej elementeve fundamentale të njerëzve të kombit të ti, të popullit, për ta pas parasysh. Andaj, në këte element për respektin për Zotin, kujtojmë edhe më pas porosinë e Samifrashit dhe rilindazve të tjerë. Sigurisht, nxënës të dashur, që ju keni, të cilët keni lexuar nga krimtaria letrare Samifrashit, duket që ka një thënie shumë të bukur, jo më duket, por jam i sigurt, që fundi i veprës së tij, ideologjike, Shqipëria çka qen, ç'është dhe ç'do të bëhet, ka një porosi shumë interesante që duket e ngjajshme me të Skënderbeut. Ndonse, kjo e Samifrashit është më e theksuar dhe përmbledh disa elemente më interesante. Për shembull, thotë, të gjithë shqiptarët, pra, i porosis ta duan atë dheun e tyre, ta duan kombin e tyre. Dhe e përfundon, thotë, atë dheu, gjuha, kombi, shqiperia, shqiptarësia. I përmenda këto elemente, por nuk e përmenda elementi ngrysor. Sigurisht që në këtë porosi, Samifrashi e thotë edhe elementin e parë, thotë, Zoti e drejta, kombi, gjuha, shqiperia dhe shqiptarësia. Zoti, elementi i besimit. Sigurisht që Samifrashi ishte një besimtar musliman dhe i cili do thot e thekson këte me një mburje të vërtet. Prej një rilindasi dhe një shkrimtari të madhë dhe një enciklopedisti të rral të kombit shqiptar. Pra, besimi e drejta që është shumë qenësore do thot që e potencionat edhe Skënderbeu në fjalimin e ti, e drejta, kombi, gjuha, shqiperia, shqiptarësia. Këto janë disa elemente, disa porosi që teksti Samifrashit përputhet edhe me tekstin e fjalimit të fundit të Skënderbeut në kruj, nxjerrur nga vepra e Barletit, Historia jetës dhe e veprave të Skënderbeut. Së dyti, jo vetëm ta duash dhe ta kesh parasysh atë dheun dhe shtetin, ku se cili ka lindur dhe është edukuar, por edhe të mbrosh e të shpëtosh me gjak. Në këtë sintagmë, nxënës të dashur,
Jo po e vreni disa elemente shumë interesante. Ta duash dashurin për atë dhejon. Atë dhejon shtetin, ku se cili ka lindur dhe është edukuar. Prandaj, dashnia, atë dheju, shteti, edukimi dhe në fund mbrojtja me gjak. Por për e vreni të dashur nxënës. Se si, Skënderbeu, para se gjithash, i e përparësi edukimit, dashuris, atë dhejot, dhe në fund përmendet gjaku. Sigurisht që edhe kjo sintagmë ka një rëndësi dhe ka një ndërlidhshmëri edhe me thënjet e shkrimtarit të madh shqiptar Sami Frashit. Shtrohet pyetja se cilat janë ato. Sami Frashi në traktatin e tij e potencionte që shqiptarët fillimisht duhet i kërkojnë të drejtat e tyre me pahir, por edhe ta kenë pushkën plot. Pra, pushka është e fundit, por është e domosdoshme aty ku nuk zgjidhen pra problemet e liris për një popull që dëshiron të jetoj në gjuhën e tij. Edhe Skënderbeu, sigurisht që e ka parasysh që atë dheu duhet të mbrohet edhe tjepet edhe gjaku nëse është e nevojshme në fund, por sigurisht që kjo është e fundit dhe është ajo që quhet një e keqe, por që bëhet të domosdoshme e detyrueshme kur do thotë ne na mungon liria. Mirë po, Skënderbeu në këtë fjalim po jep rëndësi edukimit, që është dhe thot një element qenësor për të mos ardhë dhe thot dheri tek elementet të tjera, sepse pa edukim një kom është i zhytur të humbët në ersiren e padituris. Këto pa dyshim të gjitha, thot Skënderbeu, këto kur do erë, unë i kam pasur për zemër dhe për to kam derdhur të rëzucin dhe jam përpjekur me mishë me shpirt. Edhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe, duke parë se si Skënderbeu në shpirtin e ti, thot që ka ruajtur dashurin për atë dhejon, por e ka përdorur edhe zotësin që i bjen aspektin revolucionar, luftarak, të gjitha strategjit e ti, që janë një përpjekje e madhe për atë dhejon kombin e tina dhe për vendin e ti të cilit i mungon të liria me shekuj. Prandaj, në këte fotografi në zënës të dashur, shikoni se si këtu e kemi një film, personajët e këti, kësaj foto janë personazhe aktor të filmit në rolin e Skënderbeut dhe aty shihet një fëmijë duke i dëgjuar këshillat ose porosin e Skënderbeut për të birin e tij. Biri këtu është emër për shqiptar, për fëmijën shqiptar. Pra nuk është emër do të thotë subjektiv, por është një emër i përgjithshëm për të gjithë fëmijët shqiptar. O biri im, unë po vdes dhe ty po të të le fëmi të vogël e të njom, por me një mbretri e pushtet të fort e të patundur. Shikoni elementit do të të antitezës, fëmi i vogël i njom, por me një pushtet të fort. Pra, si ka mundësi që një fëmi të këtë pushtetin e fort për derisa është në miturin e ti, pra është në njëmsin e ti. Sigurisht që edhe kjo ka rëndësi, për arsye se fëmiju do të të fizikisht mund tjeti njom, por mbretëria, shpirti tina, do thot, dikur mund t'jen pushtetet e forta dhe të patundra. Sigurisht, duke pasur për bazë elementet që i thekson Skënderbeu. Sigurisht, thot, po t'jesh i mirë, t'jesh i mirë dhe të dobet e të pafuqishëm, po të jesh i keqë. Sigurisht, është pjesa përforcuese. Do thot, ku dallohet fjalia e parë nga fjalia e dytë. Po t'jesh i mirë, sepse do të le të dobet e të pafuqishëm, po të jesh i keq. I keq do të thotë është nocion estetik, kurse nocioni i mirë dhe i keq janë nocione do të thotë etike, mfalni, që nuk që lidhen me etiken, pra me moralin, me karakterin e njeriu, pra me atë të, që ka njeriu në vetveten e tij, të mirën dhe të keqen. Po të lë të njum, por me një mbretëri të patundur, po të jesh i mirë, mirë po e kundërta, po të jesh i keq, ti do të jesh i dobët, do të jesh pa mbretëri. Ky është një prej porosive do thotë të Skënderbeut, prej shumë porosive të tij për të gjithë fëmijët shqiptar dhe jo vetëm. Andaj, në këtë pjesë të nderuar nxënës kam dhe një detyrë ku duhet të përgatiteni një fjalim të shkurtër, duke e lexuar dhe komentuar me shokët dhe shoqet e klasës. Në këtë gjendje çfarë ne ndodhemi, pra në gjendje do thotë të mësimit në distancë, sigurisht që ju do të gjeni mundësi, platforma për të diskutuar, për të debatuar dhe për të komentuar tregimin, fjalimin, cilën ju do e përgatisni për të parë se cilat janë ato porosi që ju dëshironi të theksoni para të tjerëve.
Ndaj, kjo ishte e tëra, dhunë shpresoj që ju në hartimin e kësoj njësie, pra kësoj detyre, do t'ja dilni mban duke bashkëpunuar, punuar dhe duke vepruar me njëri tjetrin së bashku. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia tëra që e përgatitim për këte orë. Ndaj, duke shpresuar që keni mbetur të kënaqur, me porositë e Skënderbeut për të gjithë ne, shpresojmë që ja kemi ndalë mban së bashku që këto porosi jo vetëm ti lexojmë, por edhe ti mësojmë dhe ti jetësojmë në aspektin praktik, duke dëshiruar më të mirën për ju, në ditën e mirë dhe miru takofshim në njësit e radhës. Deri atëherë, ditën e mirë dhe mirëmbetshim.